Ju përshëndes miq të dashur dhe ju uroj mirëseardhjen. Jemi së bashku live në News 24 në takimin ton të kësaj dite të enjte, ku do të kemi në fakt goxharitëm sot në emision. Do mundohemi që brenda kohës ti përmbledhim të gjitha. Kemi shumë të ftuar që do të vinë do të largohen, kështu që menjëherë po ju prezantoj me të ftuarën e parë që është me mua në studio, për cilën mua më kishte marrë malli dhe kisha shumë kohë pa e patur në studio, ndoshta sepse ajo ka projektet e saj edhe televizive, të cilat i lidhen fare mirë edhe me pjesën e bizneseve që për vitesh së bashku me familjen është pjesë duke investuar në to. Iva Merash me mua në studio. Kënaqësi shumë të kem këtu. Faleminderit Anila. Që do të thot me kaq shumë gjëra se ti bën, duke marrë parasysh se Iva ka edhe 2 djem të vegjël që duan pa diskutim pranin si fizikisht ashtu edhe në gjithçka që ndodh brenda shtëpisë. Kjo koha që shkëputesh për të bërë pjesë e një studioje televizive i hyn në hak kujt? Të gjithëve nga pak. Të gjithë nga pak, pavarësisht prej 4 ose 5 vitesh kam përshtypjen që jam larguar pak me dashje ekranit për të investuar më shumë kohë në sipërmarrjet tona private, edhe kuptohet që kur bëhet fjalë për sipërmarrje private në Shqipëri, por mendoj që jo vetëm, duhet ti qëndrosh te koka ose ndryshe nuk duhet ta marrësh të iniciativë përsipër. Kështu që me dashje mu del që të largohesha pak nga ekrani, e cila nuk ka qenë punë, por ka qenë pasion për mua, kështu që duhet ta themi këtë pjesën. Më pas edhe pasja e 2 djemve, njëri pas tjetrit, me një kohë shumë të shkurtër mes tyre, pa diskutim që ma bëri akoma dhe më të vështirë pjesën e të qenit në ekran. Se unë mendoj që nëse ti e ke pasion edhe dëshirë ekranin, duhet ta japësh maksimalisht atë gjë nëse më mirë mos dil fare. Kështu që nëse ti vazhdon të jesh e lodhur nga kjo jeta pak e zhumshme edhe e vështirë me 2 fëmijë të vegjël dhe nëse ti nuk je gati këtu, atëherë më mirë mos dil se një numër shumë i madh. Patjetër, audiencë të sheh ty edhe një farë mënyrë dhe nuk inspirohet dot nga ty. Drejt, dhe është lexues shumë i mirë, në fakt publiku është i lexues i padiskutueshëm. Mendoj që mbas kaq vitesh, dukem sikur jam stabilizuar pak edhe le të rikthehem edhe një herë asaj ëndre dhe emisionit tim që më duket sikur është një fëmijë i tretë për mua dhe nëse do ta lija të ndjesha keq. Sepse për më tepër kur projektet i merr në duar vetë dhe i ndërton nga fillimi deri në fund, kanë tjetër vlerë. Domethënë është ndryshe kur je thjesht moderator dhe merr një skalet gati dhe do duhet thjesht të moderosh atë që të tjerët kanë ndërtuar, dhe është ndryshe kur ti ke të konceptuar nga fillimi deri në fund vetë. Më i miri në vend, në fakt ka lindur kështu siç thua ti, ishte një ide e shtruar në letër. Mendova që e shija që varet edhe ku e gjen veten, Anila. Po, e drejtë. Është shumë e rëndësishme kjo. Unë në përgjithësi nuk kam qenë asnjë moderatore e showve të mëdha e këtyre gjërave bombastike. E shifja vetëm diku në një mini dokumentar, por le të kishte pak edhe atë show brenda. Ndoshta është edhe me tip. Dhe unë e kisha qef pak këtë arktimin, këtë show, këtë lojën. Lindi si një format televiziv i cili duhet i dedikoj kryesisht të profesioneve dhe zanateve të lëna në hares. Prandaj e nisa kryesisht me zanatet e vjetra, skulptor, poçar, drukdhëndës etj., të cilët edhe personazhet të cilët ishin pjesë e këtij formati ishin brezi i gjyshërve tanë që ishin shumë interesant në intervistat dhe pse jo pranuan që të bënin dhe garë midis njëri tjetrit. Se shumë e vështirë, është shumë e lehtë të marrësh tre të rinj dhe të thuash që ti je i pari, duhet fitosh, duhet garosh, duhet tregosh se çfarë bën, por ishte shumë e vështirë që këto personalitete, le t'i quajmë, të fushave të tyre që kishin gjithë jetën që bënin këtë gjën dhe që nuk i kishte kushtuar asnjëherë njëri vëmendje se çfarë bën ti, ai kishte duart për shembull i kishte copë dhe ndërkohë thoshte, "O gozë, un kam gjithë jetën që e bëj këtë gjën." Unë vija dhe i thoja, "Dëgjoj, si ty tani un kam gjetur dhe dy të tjerë, njëri është në lehtë, tjetri është në krye, por ato tre do të garoni dhe njëri nga do të fitoj kupën më e mirë në vend." Kjo është e gjë më e vështirë sepse profesionistët e tillë nuk i pëlqejnë që të shajnë njëri tjetrin ose që të ulin njëri tjetrin. Dhe normalisht ne i mblidhnim, i vinin në një hotel 3 ditë, të rinin bashkë një. Ne bëshim më shumë shokë dhe kishin akoma më të vështirë. Pastaj fillonim ngacmonim, kështu që 2 vitet e para jo përkushtova kryesisht këtyre zanateve dhe zanatrive të vjetër. Mbasi u zauruan edhe këto profesione, vazhdova të mbetem ende fanatike e këtyre profesioneve që po prap ne nuk i kushtojmë shumë vëmendje, që është sektori i shërbimit. Shohim që ndërtohen resorte, hotele luksoze, por ajo që na vjen keq është që ka një numër shumë të vogël të rinj, të cilët kanë dëshirën të punësohen në sektorin e shërbimit. Dhe shërbimi mendoj që është nga pikat kryesore e këtyre hoteleve dhe
resorteve të mëdha. Është folur madje që edhe çalon deri diku, ndoshta Kështu që e parë nga ky këndvështrimi im, shikaj që kishim një numër të madh të rinj të cilët vraponin drejt juridikut, ekonomikut e tjerë, pra universiteteve të cilat ishin formuzuar deri më tani, që pas viteve 90. Kështu që ato që ishin në mangësi kishin bënin me profesionet, zanatet, le ta quajmë, po zanatet e reja në sektorin e shërbimit, që nuk ka lidhje vetëm për të ne zgjedhim 10 ose 20 konkurrent të rinj, të cilët kanë mbaruar hoteleri turizmin ose kanë bërë trajnime të caktuara dhe i bëjmë personazhe në këtë emision, por nuk është qëllimi ynë të ngrejmë këto personazhe, qëllimi është të japim zemër dhe të nxisim dhe qindra të tjerë të cilat e kanë pak me më dyshje se çfarë duhet të zgjedhin në jetën e tyre. Unë nuk e di nëse ne ja kemi arritur, po qëllimit dhe asaj që ne kemi dashur, po unë di të them që jam e kënaqur dhe e lumtur që në sezonin e kaluar ne arritëm të punsonim 24 të rinj në sektorin e hotelerit turizmit. Benefitet e këtij projekti nuk janë thjesht një emision, një projekt, një show, por ka edhe pjesën post, që gjithçka të japi dhe një lloj kontributi për ata që janë pjesë. Kjo na dha akoma më shumë zemër që ta vazhdonim edhe këtë vit. Edhe këtë vit jemi në hoteleri turizëm. Unë faktikisht tek ty po flas për të parë për këtë sezon të ri. Jemi përpjekur të mbajmë pak profesionet sekrete, do nxjerr disa prej tyre. E gjithë emisioni, i gjithë struktura do të realizohet në hotel. Dhe ne do të flasim për të gjitha profesionet që kanë të bëjnë me hotelin ose departamente që duhet të kenë hotelet me pesye. Dhe të gjithë të konkurrent jetojnë aty brenda edhe tregojnë përveç se japin një formë reality duket. Afërsisht po, përveç se japin informacione, edukojnë lidhje me këto profesione, ato dhe garojnë me njëri tjetrin edhe deri diku duan që të sfidojnë për të marrë titullin më i miri në vend. Nëse dikush do të pa e ditur se çfarë Iva bën në jetë, do të pyesë se kush është profesioni jot ose çfarë pune bën. Do të përmendje televizionin apo biznesin e sipërmarrjet? Zakonisht kur mbas shumë vitesh takoj një mik ose mikesh, dhe më thonë Iva, me çfarë po merresh tani? I them unë, me asgjë. Sepse nga që po them që po të rritja tregoj se me sa po merresh, domethënë do të thotë, bo, unë një pyetje bëra. Kështu që më mirë them, me asgjë, me thot përgjithshme. Kë ndjen më afër? Kë e ndjen fushën tënde? Kë e ndjen që investon dhe të kthehet nga krau tjetër, po me aq sukses? Po, pa diskutim, mendoj që sipërmarrjet e mia private. Se aty arrin që ta ndjej suksesin, ndërsa televizionin e kam parë si... Thua sepse të kthehet financiarisht kjo pjesë? Financiarisht, po edhe kënaqësinë, merr e ke më të prekshme. Domethënë, po t'jap një rast kështu konkret. Nëse para 2 vitesh ne numëronim gjithsej në të gjitha bizneset dhe iniciativat tona private, numëronim 20 të punësuar, ne këtë vit numëruam 54. Është rritur, dyfishuar, më shumë të dyfishuar. Këto janë gjëra kënaqësi që ti i sheh në fund të vitit, në një festë ose në një takim ose në një mbledhje, se gjatë ditës nuk e, gjatë ritmit të jetës, nuk e kohë ta kuptosh që shikoti po punson kaq shumë veta. Po thjesht po bën një gjë të mirë. Ka nevojë një hapësirë boshe për dikë tjetër dhe ti vazhdon ritmin sepse të duhet për pozicionin që është hapur. Kurse në fund të vitit duket pastaj ajo që kur shikon që kaq shumë njerëz, thua deri diku ndoshta ka marrë edhe kështu quhet që po rritemi. Po mbylli një 2020 të çuditshëm. Domethënë një vit që madhëmendja jam qenë se ishim duke folur për biznesin, u prek jo pak. Por televizioni gjithashtu, shumë projekte u mbetën pezull edhe u bën për hir të, u kthyen online shumë emisione apo intervista e tillë na erdhi. Si do ta përshkruaje? Për ne ishte e dhimbshme marsi, sepse nuk duhet të mbyllesh vetëm ne. Duhet që të mbyllnin të ardhurat shumë punonjës që kishim aty. Pra, të lajmërosh 50 veta staf që nga nesër nuk do vazhdoni të jeni më në punë për shkak të mbylljes, ishte shumë e dhimbshme, se nëse ne mund të jemi pak një shkallë më lartë në aspektin ekonomik, i parasysh që ato njerëzit me presin atë rrogën. Kështu që ishte shumë e dhimbshme, unë kam thënë që ne në përgjithësi të gjithë sipërmarrjet tona e kemi në sektorin e shërbimit, si restorantet, coffee shop apo distribucionet e lëngjeve bio, çarave bio dhe kafeve. Kështu që dukej sikur gjithçka që kishim u përmbys edhe u mbyll. Nuk është se mendoj që e kam pasur pak më të lehtë, jo psikologjikisht se të rëndë kemi pasur të gjithë, por në aspektin ekonomik,
ata të cilët punonin në shtet ose kishin një punë standarde dhe dinin që si ne pikërisht. Kurse për ne me të gjitha ato gjëra që kishim deri në mars, në një moment thjesht u kthye në bumerang, u kthye në të kundërtën dhe ti ke pastaj ca detyrime, obligime, mendoj unë, ndërgjegje brenda që këtyre njerëzve duhet vazhdosh t'i paguash siguracionet edhe gjysmën e pagesës, sepse edhe ato janë njerëz. Ndjesit të ndërpres, mikrofoni ju të bën zhurmë, lutem vetëm bazën brapa nëse ose hiqen nga pantallonat, ose vendoset e koltuku, më fal. Po ndryshe s'dëgjohemi. Më mirë tani, po? Jemi në rregull? Okej. Kështu që mendoj që viti që ka kaluar, le ta quajmë, ose periudha e pandemisë, unë e quaj si një fikje totale nga ana psikologjike, për këdo nga ne, tamam gjunjëzoj botën, duke si një fjalë që thoje nuk do të arjet kur kjo gjëja, por realisht ndodhi, dhe unë Anila ndoshta e kam edhe me natyrë, mendoj që në vitin që lam pas nuk patëm atë qetësinë shpirtërore, psikologjike dhe nuk patëm shpresën. Pse them shpresën? Shpresën sepse ne në fund të ditës themi sot na ndodhen 2-3 gjëra dhe nuk i arritëm dot ato objektiva apo qëllime që kishim atje etj. Dhe japim vetes shpresë themi se nesër do ta realizoj. Kjo gjë na u prish. Na u prish e nesërmja, na u prish shpresa. U futëm në një gjendje që bo mirë sot, po nesër çfarë do ndodhi? Kjo është ajo që ne po na rëndon më shumë, mendoj unë. Do t'ishte më e lehtë sikur të na jepnin 200.000 lekë dhe të na thonin me këto 200.000 lekë do jeton 6 muaj. Kam përshtypjen që askush nga ne nuk do psonte këtë depresion shumë të madh. Por kur momenti që ti i thua tjetrit që nuk e di çfarë do ndodhi nesër dhe ti rrezikon jetën, se gjithë historia për jetën bëhet, atëherë ti pastaj fillon edhe nuk e qetë dhe ke gjendje ankthi, depresive etj etj. Unë mendoj që viti që ka kaluar ne na ka munguar shumë qetësia shpirtërore dhe psikologjike, edhe besoj që do të na rëndoj dhe për pak kohë edhe nëse rregullohemi dhe gjithçka shkon në vend. E të mendosh që kush e di se sa shpesh ju kanë thënë lum ju që jetoni në fshat, të paktën nuk keni ndjer zbraztinë e qyteteve, mbyllje në apartamente për pjesën ndërmuese të familjarëve në Tiranë apo jashtë saj. Po, kene nuk ishte kjo mbyllja e njerëzve dhe ky momenti dramatik që duhet të qëndrojnë në një apartament 2x2, sepse kishte mundësi që të dilja, ecnim, bënim të paktën sport për veten edhe për trurin, për mendjen. Babi im shumë herë bënte shaka. I thoshte mami mirë, tani pra ditë e dole që ecë, po mbas ditë pse del, po tri këtu tani të zjem me ty që ditën të paktën të ecë për pyje. Kështu që këtë gjë ne kishim, këtë benefitin edhe fëmijët i nxirja, po ishte e dhimbshme se Bujtina është krijuar Anila mbi bazën e klientëve dhe miqve. Ne nuk mund ta mendojmë dot gjë atë ndërtesa është madhe, kështjell, gjithë vetëm ne 4 veta, 5 veta të familjes. Të duket ndihesh keq. Ne ishim, kur jemi hapur, ishim të etur për miqe dhe për klient. Kështu që kam përshtypjen që kjo edhe ne na ka ndikuar sa të pak. Ndërkohë, djemt po rriten. Po, Amari dhe Arturi. Amari dhe Arturi. Arturi është më i madhe, është se këmë thonë sa e këtë madhe, kam 3 vjetë. Ndërsa Amari është 2 vjetë, ato ka një vit diferencë, ti besoj se më kupton, ke 2 çuna vetë. Ato janë në fazën më të vështirë të rritjes, sepse në këtë fazë që duan të prekin gjithçka, janë pak të rrezikshëm dhe duhet të jenë shumë e kujdesshme. Unë falenderoj shumë dhe them o Zot që ka mamin. Është një, nuk e di çfarë do bëja pa mamin, sepse i kisha shumë të vegjël të dy, edhe diskutuam dhe para pak bashk më parë se të fillonim emisionin, më mirë do të ishte ti kisha binjak, se do kishim të dy një të lind, se sa ti kesh me një vit diferencë. Kuptohet që në fund të ditës themi shoqëri që i kemi. Dhe vetëm ajo më jep pak më shumë shpresë, ajo shpresa që na ka munguar këtë vit. Janë motivi ditës, janë motivi jetës. Ndonjëherë vjen edhe keq, më duket sikur po jetojnë në këtë periudhë kohë shumë vështirë, por më mirë të paktën që janë këto të mitë janë më të vegjël dhe nuk është se... Kohëra do ndryshojnë, çdo brez do ketë vetën, gjithmonë do të mendohet që ne kemi qenë më mirë, ne nuk jemi shumë larg dhe gjithmonë mendojmë që fëmijëria jonë ka qenë më e lumtur se s'ka patur teknologji. Do dalë diçka tjetër edhe për ata, që edhe ata do thonë ne kemi qenë më mirë. Iva, të del koha të jesh aty për fëmijët, aq sa ti do doje? Do me thënë, të ndodhë të kesh në një lloj vrarje ndërgjegjeje si mama, pse i mungova kaq gjatë, apo pse nuk isha aty kur ndodhi kjo gjë? Jam përpjekur që të bëhem pak racionale, Anila, edhe kam gjetur një rregull të artë që të jetë koha me to cilësore. Pra,
ndoshta kjo më bën që mos të ndihem keq. Për mua nuk do t'jetë mirë si kur të ri 12 orë me to dhe të ri në telefon dhe acaruar me punën dhe mos ta kem vëmendjen te to, se sa më pëlqen që ato 2 orë që rikmerre me Arturin dhe me Amarin, për mua nuk ekziston asnjë gjë tjetër. Tani mirë, Anila, do të ishte sikur ne të jetonim në një shtëpi të madhe, të rinim vetëm me fëmijë, të hanim çfarë lloj gjë, të jetojmë tani këto janë ëndra të cilat mira nëse nuk punohet. Kam përshtypjen që çdo kush e do këtë jetën kaq të qetë, por ne në duhet mua më është dashur të punoj dhe të vrapoj mbas gjërave që krijova dhe t'i mbaj fort, sepse ndryshe i binte që të ishin iniciativa, të lëna për gjysmë, edhe unë mbahem në familje si njëri që gjithmonë mbar guximin për t'i bërë gjërat. Ka pas raste dhe kam humbur, se nuk kam fituar gjithmonë në iniciativat e mia, po të paktën kam ngushëlluar vetëm që e kam provuar. Kështu që unë mendoj që kam gjetur një raport dhe një ekuilibër midis familjes, fëmijëve të mi, punës edhe pasionit me televizionin. Po të dish t'i ndash të gjitha këto në vendet e tyre, them që arri një qetësi shpirtërore se kupën nuk do ta marrësh ndonjëherë nga askush. Mendoj se është dhe pak çështje organizimi dhe pikurie. Domethënë me vitet ti e kupton që diçka që më parë të duhej 2 orë ta bëje, tani me pak minuta e ke çuar në vend. Është edhe me natyrë, unë nuk është se jam natyrë mami posesive, kështu që jam një mami pak më racionale dhe edhe fëmijët përpiqem që mos ti kem baz vetes, edhe mos ti mësoj që o nuk është mame. Po, sepse i ke me mamin. Do me thënë ata janë me gjyshen, kështu që në momentin që janë me duar të sigurta, kjo është dhe ajo qetësia që ti thua kam patur fat që të paktën mbështetjen më të madhe, ke patur nga njeriu më i besuar në botë që është mami. Patjetër që po. Festat si vinte ju? Mirë. Në vitet të tjera dhe në këtë vit, ka ndonjë lloj ndryshimi se kam përshtypjen më kaq shumë miq sa keni, ti, Behari, gjithë familja, bujtina do të ishte plot. Për diskutim ka ndikuar sepse ne për 3 vitesh e bënim vitin e ri dhe festat e Krishtlindjeve, jo vetëm me klientët, por edhe me familjet tona, kështu që bëhej një rreth i ngushtë edhe mezi e prisnim. Këtë vit kuptoj që nuk do kemi këtë lloj aktiviteti dhe këtë lloj mbledhje, madje do të jemi vetëm ne, familja e ngushtë. Unë nuk e kam ndier shumë këtë vit festat, nuk e kam zbukuruar bujtina, nuk e kam bërë fëmijëve pemën, të them të drejtën. Pse? Sepse e para një mendoja që janë shumë të vegjël për pemën edhe e dyta nuk e ndjeva edhe shpirtërisht, Anila. Më duke si një gjë se duhet ta bëj. E sforcuar. Jam përpjekur që ato kënaqësinë e pemës e të dritave i kam marrë fëmijët, i kam çuar diku që ta shijojnë atë. I kam marrë dhe një shtëpi të vogël, si tent që kam bërë me drita dhe me ngjyra, që ato ta kuptojnë që festa këtë vit është në këtë ambientin e vogël. Jemi përpjekur bashkë me gjithë familjen time që nga data 20 deri në fund të vitit, sepse unë kalova dhe ditëlindjen, kështu që ishte në përgjithësi janë këto ditët e festave që ne kemi 22-24 31, duke që është muaj, tamam muaj i festave, jemi përpjekur që të japim një dhuratë të vogël çdo ditë, nga data 20 deri në datën 31, që fëmijët paktën ta ndjejnë atë kënaqësinë e këtij muaji ndryshe nga të tjetër. Ata edhe pak më të vegjël, kuptoj që nuk është se i kuptojnë realisht edhe shumë mirë këto gjëra. Nuk e kemi ndier shpirtërisht. Përderisa zgjohemi në mëngjes dhe themi shoqyr që jemi mirë, rim kontrollojmë njëri tjetrin, mos ke ndonjë gjë, çfarë ndjen etj. Kështu që sado që të përpiqemi të dukshëm dhe në sipërfaqe të nxjerrim foto me pemra e me drita, unë kam përshtypjen që secili nga ne vuan shumë këtë periudhën që ne nuk po gëzojmë me shpirt, ose ndoshta unë jam natyrë e tillë që kur kam qejf të gëzojmë, nuk gëzon shpirti një herë, pastaj ta tregojmë kështu me drita dhe foto. Sepse je shumë e sinqert, në fakt deri diku jam dakord që gjërat nuk duhet bërë të imponuara, po prapë është një vit që, do të thënë është një fest që nuk do të kthehet më, do të çdo vit ka rëndësinë e tij dhe ndoshta edhe pak me pahir. Me sforca, do ta kisha bërë. Po, nuk e di, ti e di vetë po. Mund do ta kisha bërë. Ky 31 kemi dhe Krishtlindjet në fakt nesër në Drek, edhe pse fillojnë që sot për ata që i duan edhe i festojnë shumë. Si kanë filluar organizimet, blerjet, pazaret, apo edhe këtu nuk ka ndonjë emocion të madh që të fillojmë ta marrim kësaj seriozisht? Neve blerje, pazare, furnizimi i bëjmë për ditë. Kështu që edhe bio. Kështu që po, kështu që për neve është e njëjti ditë, e njëjta ritual, se që po diskutoja me mamin pra një javë dhe është dëgjon ne bëhemi 6-7 veta, familja.
I thash, unë qa do na bëjnë një gjë ndryshe se aman kjo menuja bujtinës më ka ardhur deri këtu jufka, pula, gjeli. Kështë të lutem, o thëmë, po vëti këto ka, na bëjmë një gjë, i thash më shumë në një kërpull, një gjë të vogël, se nuk do ullet askush që të ri që të konsumojmë atë menu, thjesht do rime dhe do shohim televizorit jemi pra njëri tjetrit. Kështë që me kështu furnizimet e mëdha nuk është se kemi filluar akoma. Për momentin derisa dreka është e hapur edhe restorantet janë të hapura deri në orën 20:30, kuptohet që dreka për ne funksionon për klientët edhe për miqët të cilët vinë gjithmonë. Kështu që mendoj që nuk do kemi në një super organizim, them thjesht të jemi mirë dhe të jemi afër njëri tjetrit. Edhe kaq. Dhe pyetja ime e fundit është, 2021 do doje të cilët e çfarë? Ama vetëm të vijë si të doj, të jetë çfarë do lloj viti, vetëm si ky që kalua mos jetë, domethënë vetëm ky është kushti që kam. Të vijë të na çliroj emocionalisht, psikologjikisht, të kemi kuptuar që shëndeti është i pari edhe të gjejmë pak veten se kam përshtypjen që na kanë ndikuar shumë në aspektin psikologjik. Po, duket sikur nuk ka fund edhe nuk arrim dot të bëjmë plane, Anila. Ndoshta është edhe me natyrë. Unë jam natyra vetë që ngrihem sot dhe me realizova këtë gjë, tani këtë javë bëjmë të gjë tjetër. Mendoj se është e përgjithshme, ka ngrirë, kur gjërat kur ti nuk arrin dot të bësh një plan, një aktivitet, një gjë të re për veten tënde dhe për familjen, të duket sikur je aty zero numro dhe vetëm thjesht po thua shoqyr dhe sot jetova dhe një dorë nga jashtë të japi ndryshimin e gjërave dhe ne unë shpresoj shumë që t'jetë pikërisht ai momenti i trokitjes së gotave në orën 12 dhe janarit të na vi me optimizëm edhe me rikthim në normalitet. Shumë gjëra të cilat duhet të kishim mbyllur deri përpara dhjetorit edhe në kompaninë tonë. Të gjithë dhe i thëmë aman ta bëjmë në janar se si diet do ndryshojnë në një gjë, do me thënë është gjëra në shumë psikologike, të duket sikur ai kalimi i vitit. Njëherë se mos ndodh në një gjë, se mos fillojnë masat të tjera, se mos do t'i harrojmë shumë shpejt, po jam e bindur njëri u përshtatet. Iva, kënaqësi shumë të kisha këtu. Anila, shumë faleminderit. Realisht, për gjithë pozitivitetin që reflekton gjithmonë edhe për çeltërsinë që kene për intervista. Falenderoj. Falenderoj të rregëzuar bashkë me familjen tënde. Faleminderit gjithashtu. Ne kemi publicitet, kthehemi pas pak në studio.